Kur vëmendje të gjithëve ishte fokusuar tek votimi i kandidatit për president Vujar Nishani, kreu i Fakultetit të Shkencave Pyjore Vath Sabaku kishte nisur të mendonte zgjidhjen e dilemës: 4 vjet dekan apo 1 vit deputet. Profesori i Shkencave Pyjore në Universitetin Bujqësor është i 16-ti në listën emrore të Partisë Demokratike. Me largimin e zotit Nishani drejt presidencës, Sabaku i takon vendin në parlament. Edhe pas zhvillimeve më të fundit politike, dekanin e rizgjedhur Vath Sabaku e gjetëm në fakultet ku sapo kishte përfunduar leksionin. Për Vision Plus, profesori Silvi Kulturës tregon se ka pranuar tashmë mandatin 1 vjeçar të deputetit, por pa e qurdor nga jeta akademike. Llogaritja e bilancit të këtyre dy detyrave kuptohet që balanca anon tek mandati i deputetit. Natyrisht që mandati këtu është i rëndësishëm, por në fushën akademike ka dhe persona të tjerë që si të thuash kanë të njëjtin përkushtim, do të rihiqen nga detyra e dekanit, si post drejtuesi i Fakultetit Shkencave Pyjore, dhe do të marrë mandatin e deputetit. Të parën telefonat nga drejtuesit e Partisë Demokratike, Tabaku e ka marrë sot në mëngjes nga kreu i PD-s për Degën e Tiranës Aldo Vumçi. Ky i fundit e ka pyetur për vendimin dhe pak minuta më pas, deputeti i ardhshëm ka marrë urime. Kam patur një komunikim me kryetarin e Partisë Demokratike të qarkut Tiranës, zotin Aldo Bumçi. Natyrisht që i kam konfirmuar gatishmërinë për të marrë mandatin e deputetit. Komunikime të tjera nuk kam patur, po kuptohet që ai është, si të thuash, titullari i Partisë Demokratike në qarkun e Tiranës. Dekani Tabaku, edhe pse i rezervuar, tregon se marrëdhëniet e tij me zotin Berisha dhe drejtues të tjerë të Partisë Demokratike janë mjaft të mira dhe korrekte. Prej 20 vjetësh pedagog në Universitetin Bujqësor, e po kaqë edhe antar i Partisë Demokratike, Vath Sabaku pritet të lërë zyrën e dekanit për t'u drejtuar parlamentit. Tashmë pritet që zoti Nishani t'i dorëzojë mandatin e deputetit kryetares së kuvendit dhe kjo e fundit t'i drejtohet KQZ-s për mandatimin e Vath Sabakut. Kjo procedurë zonjës Topalli mund të bëhet brenda ditës, por edhe si në rastin e zvendësimit të mandatit të socialistes Rudina Seseri, mund të marrë disa muaj. Pas Vath Sabakut në listën emrore janë nën kryetaria bashkisë Jorida Tabaku dhe zvendësministja e jashme Edit Argji.